Uroj paqe, mirësi, begati për çdo familje shqiptare, por mbi gjitha për të rinj që më shumë se kur sot ka nevojë për mesazhe shpresë, mesazhe jete, mesazhe pozitive për të ndjetë këtë vendin ton kaq të bukur që Zoti ka fal kaq shumë bukuria e mrekullira dhe për të mos ikur larg familjeve tona e vendit ton. Edhe një herë gëzuar gjithëve në këtë ditë që mishëron jetën edhe mirësinë.